Tani do të ndalemi në motivet e porositjes së krimit që zbulon një konflikt që zgjat prej më tepër se dy dekadash mes familjeve Nikulaj dhe Lekstakaj. Edmond Agjia, porositësi dyshuar i kësaj vrasje, është djali i dajes i Elton dhe Klodian Lestakaj. Nikulaj ishte në asmëri me këta persona. Konflikti mes dy fiseve, Nikulaj dhe Lestakaj, është ndezur në vitin 96 në një karburant në dalje të qytetit të Lezhës për një shumë prej vetëm 5.000 lekësh të vjetra. Në atë kohë, vllai i biznesmenit Ardea Nikulaj, Plumbi, ishte i punësuar në një karburant, ku një nga pjestarët e familjes Lekstakaj kishte shkuar të furnizonte makinën. Aty kishte nisur debati, pasi klienti nuk ishte paguar. Pak minuta më vonë, klienti kthehet i armatosur dhe hapzjarr duke lënë të vdekur Pëllum Nikulaj, vllain e Ardianit. Viktima tjetër ishte pronari i karburantit, Fran Çulej. Pak muaj pas së ngjarje, u vran Gëzim Lekstakaj dhe Laurent Gjetja. Ky i fundit nipi familjes Lekstakaj. Në një intervistë të vitit 2016 për Top Channel, Elton Lekstakaj akuzonte Ardian Nikulajin për krimin. Unë kam isha me zot Gjagjajn edhe me nipin Laurentin. Shku me të toka, përbunoshim tokën aty. Unë isha pun 20 metra, 30 metra larg tyre. Pash dy persona që dolën nga kanali, ishin Arben Nikula, Ardian Nikula që dolën nga kanali me automatik të gjyjt drejtim tyre. Dhe unë ika në atë moment, ika direkt në shtëpi, u tregova të shtëpis, se çfarë kishte ndodhur të toka. Pas ngjarjes së 19 prillit në Shëngjin, Lekstakaj të reaguan për mediat, duke mohuar autorsin. Por hetimet zbuluan një sër provash ndaj të afërmit të tyre, Edmond Agjia. Nuk kemi çfarë të themi më shumë nga ajo çka kemi kërkuar 7 vite më parë, aq më tepër që s'duan të ngjallim emocione negative në këtë rast të freskët. Edhe pse ngjarja ka ndodhur e nuk kemi përgjegjësi, ne sërish do kërkojmë hetim të ngjarjes deri në fund. Nëse shteti shqiptar na garanton jetën me status dëshmitarësh, ne vime përballemi në gjykata. S'kemi dashur kurrë gjak, as nuk duam. Duam drejtësi në dosje. Nëse shteti shqiptar na thërret për hetim, ne vime një herë. Gjakmarrja mes familjeve vijoi edhe në vitin 99, me vrasjen e Gjovalin Lekstakajt dhe plagosjen e të afërmit të tij, Pjetër Lekstakaj. Këto ngjarje të atyre viteve vijojnë të jenë ende të pasbardhura nga drejtësia shqiptare, pavarësisht se dy fiset kanë akuzuar njëra tjetrën pas çdo krimi. Mund të jetë pjesë gjakmarrje, mund të jetë një pjesë mikse që mund të prekë dhe interesa të tjera, e cila koha hetimi, marrja pyetje e tyre të dyshuarve mund të zbardhë 8 dritë. Vitet e fundit ka pasur disa raste sporadike ku vrasës të huaj kanë kryer krime për llogari të shtetasve shqiptar. Por rasti i fundit i Shëngjinit të Lezhës është ndryshe nga të gjitha rastet e tjera për faktin e thjeshtë se kemi një miksim të krimit organizuar, grupeve strukturuara kriminale, të cilët kontraktohen për të kryer një vepër penale me motiv gjakmarrje që është po themi e drejta zakonore. Këtu kemi të bëjmë një alarm përsa i përket organeve lizbatuse, të cilat duhet kuptojnë që krimi nuk flet vetëm në Shqipëri.